Alushi. Se e talash. Ja, për ti se forë nuk shlej, kërë asë njerë. Ti forë, jo. Se një veç për thonë. O është një forë, a ke forë, atë në YouTube është. A ke pa, ko shonë telefon, ku unë jam lopa, filonin, filonin, ku që më ka morë, ke më këthi. Basë ju jasë e. Mbrit kocë. Kur të vjen në i banor e re, në i banor shka plejnë nga atë njerë, bëk shumë vlenë dhe bësë i bret kohë të asë. Ja, pëse, zëma bësë kejnë asë tani, dalë keqë. Ola, i dhe dalë keqë, për hajgore dalë keqë, a? A? Për humar dalë keqë. A, pëse, pa, po të ngoj ty, që shtoj shte që shto? Ja, mu, s'ke njëve më ngu, po ti vetë bënd të shto. Që shkallohet, e? A ja nisa, a? Që shtë, ja, pëse. A ki po shumë mirë sot? Shumë. Një më? Kallëzën e sënë, pe kallëzën. Ku, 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 ku. A dhe në i forë me kallëzën e vica. Jo, si. Një më? I në kunë, unë të bashkë, qështu. I këna shpet ofër të bashkë, apëtë në gjithë. E në dovarë të këna bashkë, apëtë në. Pa. Êshtë kënu si kuqë, edhe kënu si... I barët. Barët. Cile e bënë vëjmë për para? I kuqë. Ku po kënu si vëve? Qysh? Ku po kënu si vëve? A, po. I në kunë, unë të bashkë, tajtë rrugës. I nga shku me një falumi. Bëllë, bëllë, hajtë. Po të kalëzhe që të vicë, të kalëzhe. Ha? Bëllë. A të kalëzhe vicën? Jo. Pse? O shte vicë e furë, vallaj. Kënaj se dhe pak, kënaj se dhe pak. Kush ka i lumë, te une? Qysh? Kush ka i lumë, a te une, kënaj lumë? Dhe ti nga kanë të vicë? Po, kush ka i lumë, te une? Zdi. A i du në këmi. Kënaj se dhe pak, kënaj se dhe pak. Spja futa? Spja futa, po O ku një lumë, e në ku në tajsonë të... Po, po, e kalu ka lumë në teta, shke hec, ke hec, tane? Ke hec, ke hec, dhe pak. U ku një pasur, një pasur të... Pasur u ku më ngrë, ku shë ku në pasur në tjeva, ne? Te. O, ne, okej. Ka nejtë se dhe pak, nejtë se dhe pak. U ku një bunore, ku shë ku në bunore, tjeva, ne? Te. A, ne dhe fakt në dhe shumë? Taj? Rash mjollë, rash. Qare? Mjollë. Qërë në bunore mjollë? Mjollë të bleta, ku mra. Edhe? Edhe hodë, e o mjollëtë. Të hajmë bletë aty. A të levisë pa shëzotë. Ja. Ndimë pësë përkallë zëmë. Cëva pulle e bëmë bojën për para? Qysh? Asë një oma. Pse? Se zbotë për para. Ka bojën? Për masë. A? Ajde, vele është do. Ajde, që po do tjetër? Bëjnë e piti, pa. Hajde. Hej, dhe ti. O cak, marove punët jeti? Në më tëri. Po që bëtë pa të emisionin, bravi, që diskututa, po heq. Që diskututa të? Që diskutum ne, ishte Maria me këto, po gjeni burë, pëse gjetëm, si gjetëm do të Maria s'burë edhe, e lam fare pëste. Ti që kishë më shëfë shtremë. Jo, ishte sfilada, jo, edhe ishte It's My Home. It's My Home 5, a këto e bëj një.